Mirë, interesantë? Shumë interesantë, shumë. Më ardhe tjetëri dhe me kërku vendin e punës dhe me gjetë direkt vetëm shonë në folëshqip, ndodhë kjo? Po që se do për të afrona pak? Hajde vla, hajde dhe të afrona, i shala mos kjetë t'i nejtë dëshirë. Lirim Quna i njohër si Liri Gjoli nga Prizreni, jeton në Zvicër, parokjer me i kap artist për 6 vitesh i martuar dhe i bërë baba mos t'ga boj në djalin e quajtur Lenis. Lenis, tak zoj, Lenis, ej, një biga për Lenis. Po vjen të on, katal, katale, jena shumë. Ilir, kam dëshirë të shikojmë pak të album, me një set fotografish të bëra gjatë karrierës punës të ndë. A ka mundësi të më afrosh vëlla, a ke pesë ditë? Një pakicë. A ke pesë ditë më afrosh? Jo, vetë, tani hiç. S'jam i rrezikshëm. Në fillim tu të pak po çaj. Jo, s'jam, nuk kafshoj. Po psona fal. Jo, për vez. Lirim, këtu jemi me Elvana Gjata. Kemi edhe Elvana Gjata aty. Kjo është? Kjo është Mimoza Shkodra. Mimoza Shkodra, tjetra? Adelina Ismaili. Adelina Ismaili. Okej. Okay. Nora Istrefi. Në versionin? Ku është Nora Istrefi? Versionin e Lirit. Kjo është Nora? Okej, Nora Istrefi. Këtu? Këtu kemi edhe këtu një shkrim për Elvana Gjatën, se punimin më të shumë të kam pas me Elvanën, okay, që kam pas bashkëpunimin më të shumë të të më thonë vitin e kalum. Liri, ja sa është vështirë t'i regulosh vipat shqiptar? O, Lirë, po kretë kjo këngëtarë t'i ke projekti me dorë? Jo, ne, veç durë. A ma le dorën sonë të një gjiro? Jas, po t'a japi. A ma le sonë të një gjiro dorën? Për sëri, këtu Mimoza Shkodra më duket. Këtu kemi? Adelina Emini. Elvana. Elvana, Enca. Enca është kjo këtu? Po, kjo? Enca, kjo është... Se, për nga troj pishmë... Për këtë një lejpë më duket, në ujë. Më zgaboj është Gjensila. Gjensila me këtë. Gjensila është jo. Po kjo e buri? Kjo është Kida. A, Kida. Edhe on. Edhe ti. Okej, këtu? Durata Dora. Durata Dora. Një mikesh e vërtet, në kohët të fundit. Okej. Punoj shumë me qefën këtë. Me dhuratën. Po. Po këto diplomat? Këto diplomat ko pas kohë e kur kam këtë lirë, i bëja dhe këto ka njerë. Certifikat Lirim Quna e model 2, që të thot kjo? Se u s'kuptoj nga Gjermanishtja, vla. Po mirë, ta përkthejmë edhe në Shqepti. Kjo është, ishtë model 1 dhe model 2, është për make-up ka qenë. Të më thonë, kjo ka qenë që në fillim për bazën e make-upit, ta dishtë si du të fillosh për make-up. Këto janë baza 1 dhe 2. Okej, super. Pëse janë tjera të kështu me koloracion dhe në punën e përdiqme që nuk jam vetë për VIP këto, por edhe për njerëz normal. Okej, super. E vazhdojnë aktivitetin? Pa tjetë, kjo është hobi, pasioni, gjithat. Po si ka mundësi që vinë të këty këto VIP-et o vlasë vinë të këmuse, edhe unë di me qef me të thonë drejten. Me të thonë drejten, kur të ashojnë ty frizurën, ato veç largohen. Pse, kje që këm? Së po bisedojnë për këtë punë. Ja, ti mduke të kjetë dorën më atletu, në kam shumë trantë. Ej, një big up për Lirim Quna i vla. Liri, si ka nisur ky profesion? A nuk ke menduar asnjëherë që ndoshta do ishte bërë diçka tjetër? Ndoshta prezantues më mirë se ti, ndoshta kisha prezantues më mirë se unë. Absolutisht nuk e kam bërë kur, prezantuesin nuk jam i mirë fill, ty kaq di, kaq bëj. Në qoftë se dikush... Por me gjithatë, me qenë se erdhe me këtë fjalë, unë të lejë të prezentosh tashin nga kjo moment. Duhet një gjoj pak talentin tëndë, se mos të ma hedhësht i mua. Vazhdojmë, Lirin? Pa tjetër, vazhdojmë. Si e fillove punën ti si prezentues? Mas pare du t'ja njësë është direkt nga prezentimi i parë, pasaj që ka lëte unë. Nuk të lejë unë në botë me dalë një mu. Hajde, vazhdo. Vazhdoj. Shqiptar të ndëruar. Ja, okay. Për këtë punë t'a japë dorën. Falimderit shumë, Lirim, falimderit shumë. Desha me pytë, pëse nuk je bo deputet, më vla po je bo këshu frizera? Po, së më shkanë për dore.
si nuk shon për dorë. Nuk bëhet me dorë. Po lanse të. Ata më shumë e bëjnë me dorë atë, se deputeti bëhet në qoftë se ke një dorë para, pagun me votat. A bëhet me dorë ajo? Ëh? A bën me dorë ato? Normal po, po. Tash i kanë dalë bankat e kartat e xhonat e lëvizet. Po gjithë ata pak me dorë shkojnë. Në vitin 2009 keni zënë vendin e parë në Lucern si model. Po. Na trego pak për këtë eksperiencë vëlla. Pa, ka qenë një casting aty, dhe mora pjesë, ka qenë Miss Zvicra 2006, më duket, nëse s'ka bëj, Bianca Sissing, ka qenë juri, plus disa tjerë, edhe pa prit mas, më thanë vendin e parë, u abita pak, po, falënderit. A je frizeri më i paguar i Zvicrë? I këti loj, dhe më thamë. Ndo është ta më i dëshiruari. Më i dëshiruari. Pa. A është më letë një mashkull apo një femër për ty, Lirim? Në cilin aspekt. Në të aspektin që po flasim, dhe të ashtë. Se nuk e qove për i një dërin fond. Dhe kur ti fikim dritat, pas ta e kalojmë në aspektin tjetër. Ja, përrim e dritat. Tash jemi dritat në dhezër, pra. A, pra. Për të drejten, edhe aty është varet se çfarë personi është. Ka meshkuj që janë mëzi se femrat, ka femra që t'lodhin. A ka meshkuj që janë mëzi se femrat? Ka edhe ashtu. Ka edhe ashtu. Ka. Okej. Okay. Lirim, kam një gjuhë që këngëtarët e famshëm me VIP të thrasin edhe në përdhomat hotelit ku ata vinë për të kënduar. Shkon, a keno emocion vëlla, ke emocion si shkon ti ka apo? Tregu, vla, ti ka tregu vëlla. I kam një gjuhë, kam marr shumë informacione për ty Lirim. Po. Edhe kam duam të dit a ke emocion kur shkon apo? Shkon me një mendim tjetër apo kemi në vetëm të kërshant? On kur shkoj e kam veç profesionin kry. Okay. Në këqyri anas majtës. E kështu që e këqyri veç qa kanë me vesh, qa kanë me prezentu, edhe ata e bëj make-upin ose flokt. Kështu që qasë o gjana që shimenove e tje, ose që shimendojnë tjetë, janë vetëm thashe tha me... Jo, jo. Ne burra jemi në fund fundit. Po, po, normal, normal që burra. Usë kam një gjuhë thashe thajme, po tjeshtë po them... A, ke... Unë t'in dhe gjaj rastësisht. A, po një gjënë ti? Shumë, po. A, okej, okay, s'pas kam një gjuhë, se të ta kisha bo një pytjen. Po. Tot këti lojt. Liri, sa orë duhet të regullosh një këngëtare, apo varet nga kilet? Po në varet nga koha sa kemi, nëse kemi vetëm një orë koha, atëherë duhet për një orë duhet ta kryjmë. Nëse kemi kohë dy orë, atëherë i marrim atë kohë, kështu që nuk japim stres. Cila është këngëtarja që ke më gjanë? Më gjanë mund pytësht cila sështë, ndërshëta përgjigje më shpetë. cila nuk ke më gjanë? Ata se kam dëku ende. Se ke dëku ende. Turn down for what? Turn down for what? Cila këngëtarët ka supportuar më shumë drejt tani? Po janë shumë, ta janë si Elvana Gjata, Dhurata Dora, zakonisht Mimoza Shkodra, gjithat. Të kam supportuar gjithmonë. Okej. Okay. Cila këngëtare të bën më shumë kritika gjatë punës, Lir? Kritika gjatë punës, se cila e ka nga një kritik të vogël. Cila është pak më bezdisme? Njëra është pak më... Po më hidhrohen tani. Ai po e thani sekret vogël. Enca ka qef vetllat mi bo vet. Enca ka qef mi bo vetllat vet. Okej. Okay. Kush nga këngëtarët i ka flokët më të mira Lirim? E kanë shumica. Si kisha ndatash dikon. Ashtu ë? Nuk është në njëra që e ka më mirë se sa tjetra? Jo, se unë e këqyri cilës më vao më bukur. Cilës më vao më bukur. Okej. Okay. Cila nga këngëtarët e ka lëkurën më të butë dhe më të mirë? Lëkurën e ftyrës, apo? Apo? Apo, qëfar? Apo, lëkurën. Lëkurën, pra. Unë po flasë për lëkurën. Po, lëkurën, pra. Cilën, kemë shumë lëkurën edhe këto. Lëkurën e trupit. Trupit që kam pa ende. Po, ftyra nuk është trup? Po, ftyra është ftyrë, vetë fjala ftyrë. A, bën pjesë me trupin? Ja, nuk bën pjesë. Është pak më lartë. Okej, okay, që ka dytë ftyra, okej, okay, harova. Kush nga këngëtarët është zhveshur për para teje pa komplekse, Lirë? Sepse, ma mërë mendje që të ka ndodhë shpesherë. Po, më ratë të gjitha zhvishën, dishën... A, trujtë zoti, po pëse si jam unë në të më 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 në të
Cila nga këngëtarët? Besoj që pyetja u përgjigj. U përgjigj. Po. Okej. Okay. Cila nga këngëtarët i ka boost më të mira? Pa, i boostja bëj gjithave njëjt gati. Gjithave njëjt. Po. Po, ndonjëra si ka më të mira për ty që të bjen sy? Po, i kanë. Cila i ka më të mira? Po, s'po e veçë asnjë se unë bashkëpunoj me to, kështu që okay. Sikisha. Okej. Cilën nga këngëtarët ke depiluar? Asnjërin. A nuk depilon? Jo. A është tjetër gjokë kjo? Po. Cila nga këngëtarët krijon më shumë emocion? Në cilin aspekt? Përgjithsi, vëlla, unë shpesh herë kam emocion, shpesh herë s'kam kur kam një këngëtar përballë ose një VIP ose një person thjesht. Emocion më bën përfundimi kur thon wow, liri super po dokna. Ato janë gjithë ato gati. Gjithmonë lidhim me punën ti, s'ke emocione të tjera. A ke një këshill për të gjithë ata që duan të mbajnë mirë flokët dhe fytyrën dhe në përgjithsi lukun apo jo? Po. I kisha lutë gjithë dhe si të mos femrave, se ato kanë pak më shumë punë me tyre. Që vazhdojnë shkojnë të frizerat, mos t'i bëjnë vetë flokë, le t'i japin, t'i lojnë, t'i marrin këshillat të frizerave, kështu që ashtu është flokë më i mirë. Se kur provojnë diçka vetë, bëjnë, në qesin punë edhe më shumë neve. Faleminderit shumë Lirim që ishe pjesë e showt Folkship. A mos ke dëshirë edhe diçka për publikun, teleshikuesit, për spektatorët këtu, një përshëndetje ose diçka që don? Ne jemi të hapur dhe kemi plot liri për të ftuarit. Faleminderit. Juve ishte kënaqësi. I falenderoj të gjithë. Më vjen mirë që edhe në Zvicër ka një show kështu, Folkship, që ti bashkon shqiptarët kudo që janë. Kështu që sukses edhe juve. Lirim Çuna, i faleminderit shumë që ishe pjesë e jona. Yeah!